Gjykojmë, e kupton? Ai gjykoni kokën e roçkës time. Tani po vin tjetri ta hedh dha motra, ça ti bëj unë o baba? Ti them o vlla, faleminderit të kesh qenë vlla joti. Si ti them o vlla? E kupton, po jo re djali i bis, nuk është aty o zemra po. Pa u ka ti motra të ti dhe ti fus plumin. Jemi shqiptar, thot ky, nuk jam si ti. Jemi shqiptar, luft patrioti. Ça luft koke kari, ta vin ta hedhin na motra, Ku ti gjësh ta? Ça lufte do bësh ta? Ça lufte? Se ka dhe babajn, o baba tha, ti je njeriu mirë tha, ky është i qish rob. O të qifsha mo, o të qifsha rob, o të qifsha mo. O të qifsha rob ka lash. Ça rob, qiri ai, koglero. O të qifsha mo. Kobre, e, ai ishte kokre romshirit, vlla, super romshir. Të më vdes si ndër, ishte më një nga më romshirat në live, sot për sot. A, si, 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 nu, na, si, motër. Mos shani çuna jemi vëllezër. E ore ai ta hedh na motra. Sa rob sa sa jo, no? Ore. Ta po po të flet. Erdhi ky pacifisti. Ti motër kapër italianin ta. E kupton ti vlla, o vlla. Shko një sekond, është si, si të qin këtë boti në byth, nuk jam si ti, ta qin në byth edhe ne të qeshim. Po ky ça do thoj, o vlla lëre të më qin se jemi vëllezër, mos u acaro. Ne të më mua ai se ka shumë baba në bërë. Nuk të të qiva, rob të qiva. O ça romshillëku, po noset romshillëk këtu vëlla. Mi a qim sharop, jo intrigo vëlla. Ça janë këto muhabete vëlla me të qi në byth, ore të kam vëlla, ça janë këto, jo lëre vëlla jemi vëllezër. Ai po të qi burrazerkën, e kupton ti? Lëre vëlla se është vëlla jonë ai është shqiptar, s'ka gjë. Ue. Kush e ka sharë shokun tënd ujkun e Shijakut asnjëherë vëlla. Fare se janë intriga, unë s'e njoh fare kush është ky, po lëre një. Po nuk është se na ruhet shumë kari me ujkun e Shijakut vëlla. Se do t'ja hedhim ujkut të Shijakut, ja hedhim me që e ke ti shok, ku t'i plasi kari. E kupton? Po muhabeti kush e njeh se ka për Mu si kokë perizom është ai, vëlla, si thum perizome. E ke pa sikur i gris ka bërë ky që nuk e dal një sekond o pronar. Ça ka bërë ky o Leandro, të lutem. Ky si pronar vëlla është i vetmi që unë ndjek dhe i vetmi që mund të pi një cigar bar me qef vëlla, vetëm ta ndjek këtë për shpirt të plakës vëlla. Edhe unë s'ndjek njeri, të më vdesin të nuk shikoj unë këta lloj tipa si shikoni juve vëlla. Po te ky kam ngecur, e kupton se më kënaq me ato që bën. Tani si ka mundësi që në vend që ky ju po ju sjell humorin, edhe po bën ato gjërat e tija me 1 milion alle, në vend ta përkrani, dal një sekond, në vend ta përkrani, po dini jo ti aty, pse unë ça kam bërë, edhe unë i kam shi rob të tërve, ça kam bërë, pse jam djalë më i mirë unë, ta marrim... Po i shan ti tare, prandaj të duan. Po jo, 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 re zemra, jo, nuk shaj njeri, unë s'kam dalë një të shaj. Më kanë nxirr buzën dhe mua që ju kam shi rob të baba. E kupton, nuk është se lind shuti o vlla, që lind e kështu dhe ai ti shim rob njerëzve. Jo, jo, s'kam sha njeri, unë kam sjell humor si puna jote. Ama atë humorin e kam marrë për dobësi këta, të marrin për vari kari. A, kështu që nga muhabeti, po motrat në pithë të tërve. Tutti quanti, ça? Të dua të vim për ballë të qi rob me kallak, kështu drrrr. Vlla, ti je djalë bobe, ja, shko ça shkruan, je djalë i mirë. Je djalë bobe, vlla, të të vinë dhe të urrejnë ty, do me një problem, janë të pakënaqur dhe po ju shihen motrat. E kupton se sa ta kuptoj, mund të më urresh mua se jam i drejt për drejt. Po jo ti, ti je spontan. Nuk je i drejt për drejt, je spontan. Si të vinë momenti e bën ti. Dhe nuk kërkon gjë në këta, vlla. S'do ti të bësh lojra të rish me këta. Njerëzit vinë te ty për respekt, o baba. Jo se je i çmendur. Jo dil na vetja, vin na ca komente, dil çik na vetja, jo tërbou. Ça tërbojmë, te pidhi plakës tënde, aty tërbojmë unë, ose te pidhi burrazerkës tënde. Po, tërbojmë, baba. Aty jam super i tërbuar. Aty folëm alok dhe mua. Me loqe në pith. Që? Që na qani kari, në vend të përkrani realitetin dhe njerëzit spontan, ky nuk do gjë. Është si mua dhe unë nuk dua gjë. Shfrym ne, hapim live-in e kemi për shfryrje personale, mos i shi motra njerëzve. Se ky ther dhe familjen e tij dhe unë bashk. Jemi skizofrena baba. Prandaj e kuptoj unë këtë. Ne dalim në live, nuk duam asgjë. Eth një lule ti, falemderit vlla, po ku më ruhet kari mua për lule, për pidhin e motrës, e kupton? Unë atë moment kam dalë nga vetja ime dhe dal këtu për të shfryrë. Ti vin më thua doli një tjetër, doli pidhi i motrës tënde. Ça doli një tjetër, shifsha rrot mu në pidh. E kupton, ja ky është realiteti baba, jo llafe kari në byth. Ta janë bari karsa. O baba, unë po vi këtu vlla, unë un jam tip që nuk futem në për live. Edhe nuk pranoj njeri në live. Jam futur me të tërë, kam 3 vjet, unë i njoh të tërë këta robshira. Tutti quanti janë janë të tërë robshira baba. Ishte na 2-3 kokra, po prap hynë prap dhe ata 2-3 kokra janë të tërë robshira dhe ata 2-3 kokra. Janë tutti quanti robshira, janë të shitur, janë manipolusa, janë të nxjerrun karin tani të dërgoj roçkën time tani super të trashur me damar Naimara, babaj Naimara me loshjen tër damara, e të them ty 90.000 euro bëhen në tatuazh dhe mullaq e majt. E kupton ti qa lloj intrige loze tu? Qa robshira këti? Qa janë këta robshira? Del ti shan tjetrin, të shifsha motrën, do të shi rob, do të kap, do të vras, do të bëj, të nesmen del ti I'm sorry. I'm sorry, vlla. Qa janë këta? Qa lloj specie janë këta, vlla? A specie të, të kuqe, a specie jeshile. Këta janë specie portokalli, vlla. Janë deledasher. La dele di dashi, la delia di dashi, dele dash. Mandarinat e pillit. Si pidhi i robëve të tyre janë këta, vlla. E kupton? Edhe përfaqësojnë këta. Qa janë përfaqësim, vlla, këta janë lakra, vlla. Fusha aviacionit mblidhin lakra. Në 94, ishin 6 vjeç. Me gjyshen, e kupton, vlla, mblidhin lakra. Në për sera. E kupton, janë seragjinj, vlla. Na kanë qarë kokën e karit, e kupton? Po ik o vlla me ato emra, no ai, no ky, kush karin janë këta, qika, po ik të kam vlla. Iko me këta se na turpëruan atë. Na çan kokën e karit. Janë njerëz të poshtër edhe apo. Unë vi këtu bëj humor, ai thot, se ça do të bëj unë si ty? Unë i kam shi rob të tërve, o Bjorni, të më vdesin tërë, unë i kam shi rob të tërve në jetë reale, mos i nxjerr se një voice, një voice nxora në WhatsApp, Pa taksa tërë TikTokun i mbylla nuk hapën më live. Unë ju shiva rob të tërve ju dola Aulina atë. Po lëna me këta qa skema bëjnë pa skema. No skema baba. Të tërve direkt me live hapur, bab bab, emër mbi emër, edhe ku jam, na dhe 10.000 euro. Hajde vlla. Po lëre qa, qa, qa treguen në, në privat, janë në privat baba. Pa kështu në live tregojnë historira këta baba. Tregojnë pidhin e motrës së tyre. E kupton vllajn? Ne jemi futur për shefo, nuk duam muhabete të këtyre, për zotin e madh. I ko kush ju shi robta, që unë dal në këmo, nuk dal me, nuk dal i shoqëruar me blinda unë, me 18 me eskort, dal në këmo baba, në Berlin më ke mua baba. E din të tërë, më takojnë të tërë, vlla. E kupton? Zi të flas gjermanisht unë vlla si në Itali që kam jetuar në Itali 25 vjet, edhe të flas italisht në Gjermani nuk njoh gjerman unë vlla. Nuk di të komunikoj gjermanisht dhe automatikisht bëhem me shqiptar baba. Në Berlin më ke vlla. Berlin City. Jo është andej, jo është këtej. O AK 47, o gjigant, o pim kafe, shkruam në privat o zemra. Ta janë... Po janë ata, janë ata kalamaj që Po shajnë. qa tallin karin o vlla, tallin roçkën, të më vdesë unë me Arsenal në shtëpi. Në qarkullim vlla, nuk del nga shtëpia, as në orar që ka 2 orë të lira nuk del vlla. Dhe nuk është në Alessandria, është në Serravalle. 18 kilometra në Alessandria, Serravalle Scrivia, është outleti. Ti gjesh dhe vendin ku ndodhet. Po i ka lëre burr mos thua Po qa tani do bëjmë muhabete me këta robshirat. O daja, o gjigant. O AK, do vi vllai për zotin, do vi ta i vendi, se kam qenë aty e njoh atë Bobi. Do vi vlla, do vi të kesha. Po iko me propagandat e këtyre baba. I. Qa do bësh se ti, baba? Po në, pa, po në Potsdam, çunat e Potsdami. Po iku vlla, kemi vëllezër kudo më shive në që. Na ndaloj njerëzit në mes të unë 3 ditë duke pirë mall, dal në lokali e ke parasysh vlla, na 1000 euro të hedhura aty vlla, 2 ditë e gjysëm të nesme në mëngjes, më ndalojnë atë tet kosovar, o baba, andej te o vlla i dashun ik se jam tapi pirë, nuk di ku kam shtëpi, më lini çik të iki vet o vlla. Me na 3 veta unë, ata 18 veta, ja shif sharot o vlla. Historira. Më shive ko, na bëjnë ta kot muhabete ku është, andej. Qa janë këto robshillëqe, ku është? Qa ku, unë të them aj në Berlin të jap 10.000 euro, ti thua ku është, se është në Itali. Unë në Torino 25 vjet e njoh Alessandrien, mund të kem gjysmën e Alessandriës, jo shok, po vëllezër. Të të kap me sekonda, ti je komplet në Serravalle, thua jam në Alessandria. Ja ty nga ai do të vi fundi që sapo përmende. O Bekim, e di qa fundi mund të më vi mua? Bytha jote kari ime, ke parasysh, që funksionon, bën dhe, bën dhe një rim. Me Bekimin, vlla. Po i ka qifja, ju jeni të smirgjinj. Ju shikoni fundin e tjetri, vlla, dhe ju fundos zoti juve. Kaj shpirtlik jeni. E kupton? E, këta që bëjnë provokime kështu i bllokoni, bllokoni. Këta janë, o vlla, këta janë me shive kockën, këta janë kota të shive. Këta janë njerëz pa një lloj prospektive, vlla. O daja, o gjigant. Edhe unë në Torino kam jetuar, baba. Po iko me këta atë shive në çdo vend atë ku kam qenë. E kupton, me gjithë çunat me kamerën hapur, me adresën hapur, me gjithë na kanë ngrënë kokën e karit. Kur ke vetëm vetëm miq, vetëm vëllezër dhe të duan njerëzit vlla, ku e ruan karin për këta vlla? E kupton, hajde, hajde në Berlin, hajde. Hajde të shihet një herë motra në Berlin, të të vinë atë 8-9, në atë 8-9 në banda, të terrorizohesh në 80 veta, të të pataksin një herë çunat, të të hedhin na një vaskë andej, hajde të shifsha motrë mune pidh. Hajde një herë, hajde një, po zvini ju shifsha rob mune pidh. Hajde një herë, se dini ku, ku ndodhemi dhe te kush ndodhemi. Hajde një herë, hajde. Aj, po si nxora, po si nxora brenda në një, brenda në një kuba aty, në një kuba aty të lidhur me zinxhir, të shifsha motrën, t'ju hedh në një tas me buk me ujë aty si pullumba. E kupton? T'ju shi një herë motrat mu në pidh, po hajde, se mezi po pres. Po i për zotin, shkruam të takohemi. Je djalë bobe vlla, je pozitiv. Shia ro, bën ai muhabet, jo mirë, jo që nga i bie nga Dukagjini. Ku ka në Dukagjin këta lloj ezemplarësh, Dukagjini ka të shuna me norma, i kanë shkërdhyer rob mu në pidh. Kanë krijuar kanunin, rregullat edhe normat e Shqipërisë, dalin këta lloj motërqira, këta pedofila, robqira, na Dukagjini. Ça dalin këta po pidhropsha, kam qenë në burg 2 vjet e 8 muaj në Torino, në qeli me Dukagjin zbaba, e nuk pije dot cigar në dhomo, me rregulla, me norma, çuna me tradita, motra në pitho. Jo ky robqiri, pa buk si mutit, suvaxhiu mutit. Do bëj ky suvaxhiu, intonakaxhiu mutit. Trabukanti i mutit të qifsha rob në pidh. Na bën kot propagandat. I dha 50.000 lek Semi mban dhe këta të tjerët ta barbonat me buk. Po ore o zëmra më bëni te profili i madh jo te ky o dajo. Se këtu ç'e dua, ja të bëra këtu ç'e dua, s'futem kur. Se kam atë profilin tjetër, baba i 430. Më bëni follower të gjitha aty o baba. O baba, Ore zëmra. mos e vri mendjen në kështu. O vlla të më vdesin tër ty do të kapi thot ai. O Bekim, dëgjo çik vllai për shpirt të plakës vlla. Të jap 5000 lek ty edhe 5000 lek në njërit që të pago ti në vend të atij dhe ai më kap. Do të vi tek pull baba. Me live i hapur për shpirt të asaj plakës, po s'të erdha tek pull baba. Me live hapur, aj me këtë doj rroçka aty keni dhe 10.000 lek baba, aj të kapëm. Do të vi vetë vlla. Pa për ata Allah të më dënoj zoti baba, po të erdha me njeri. Tek o tek. Tek, ajt me këtë doj kari, ajt kapëm edhe hap live-in ti me live hapur dhe unë baba. Edhe ajde. Ku do i roçka aty dhe në tërë Evropën të vinë vllajot, përveç Italisë. Gjëm një vend do të vi vetë vlla, tek pull. Për ata Allah. Po s'vin dot se s'ke mundësi ekonomike. Jo llafe baba. Ej, jam këtone po... Qa do... Po jo si bora, o motra, nuk është muhabeti aty, po këta të bëjnë atë sa propaganda dhe sa intrig, intriga sikur mua nuk më ruhet kari fare, e kupton, unë në këtë moment e mund t'i shi rob më të bukrit, se jam i stakuar. Edhe me zi pres të më vina njëri, që të bësh na një pataksi dhe të vesh atje brenda ke sharuar na 4-5 veta, edhe i fshi rob tër burgut, e jeton i lirë, unë 38 jam, bëj 39 tani. Do me thënë të 40-a, gjysmën e jetës time e kalova. Të kaloj gjysmën në burg më plasi kari, i kam bërë të tëra, më plasi i roçka. Edhe risi aga atje, do vinë këta robshirat. Këta tani po blejnë varsen e parë, unë varsen e, ka, e parë e kam parë të roçka, e kam pas të kari. Varsen e parë, 3 vjeç ma kam vënë të kari. E kupton? Si ta bëjnë çamët. Po ik mo në ani kokën e ka do krasoj. Unë jam histori më janë. Këta janë ku, kush i një këta olla? Kush i një këta pidhropt? Qa histori e kam bërë ta olla? Unë a buk me lekët e mia, nuk a buk në TikToku. Ne vem shesim, presim, vrasim, therim, ju shim motrat, i grabisim, i terrorizojmë, ju vëm gjoba. Ç'ne këta motër shirat? Kur dhe vete 55, po zvrava gjysmën e burgut o Gjermani të lumë të goja. Po qa janë këta të më vdesin të rofjerak, o gjigant, të kanë vlla vlla. Lëna se s'dua të bëj muhabete këtu në live varikari me këta robshira. U Heralda, o zëmra ime, respekte për qa më të kej, me Heraldën jam rritur që 3 vjeç vlla. E kam motër fare, është bobe. Kur them unë jam rritur me çamët, nuk ka pith motre baba. Kur anim ne tav kosi, se tav kosi është gjellë çame baba, tradicionale çame. E kupton, kur aja unë uria me çamët, po me çam që ishin dhe në asmëri me njëri tjetrin çamët, se çamët janë të idhur baba. Nuk pleksen çamët me njerëz të tjerë, nuk të konsiderojnë fare, sepse zgjuarsia dhe inteligjenca çame kalon çdo prioritet baba, jo për t'i mburrur. Janë nivel tjetër. Prandaj kur nuk arrin dhelprat e Rushi thotë është e idhur, prandaj thoshin çami pa bez me thikën me, në brez. I kokar, në shkokën e karit jore igël, të shifsha aty dhe emrin igël. Ti vetëm igël që nuk je, ti je robshir, ti je mi, jo igël. Të shifsha motrë mu në pikë. Pasaj, pasaj thomë pse shanë. O Heralda, o zëmra.